Shqiptarët dhe veçanërisht biznesi shqiptar paguajnë që prej vitit 2013 një taks shtesë që u vendos atyre nga koncesioni i skanimit në pikat doganore. Ky koncesion mban firmën e ish-ministrit të financave të qeverisë Berisha, Ridvan Bode. Kontrata koncesionare e Rapiskan është akuzuar si korruptive dhe për këtë arsye ajo u vënë nën hetim edhe nga Shtetet e Bashkuara. Çuditërisht, ish antari i qeverisë Berisha jo vetëm që nuk u përgjigj penalisht për këtë afer, por u zgjodh nga qeveria aktuale si antar i Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Ndërkohë që firmëtarët e asaj kontrate koncesionare duhet të hetoheshin të parët nga ana e SPAK-ut. Por çfarë ndodhi në muajt e fundit të qeverisjes së PD-s? Rapiskan System INC me bazë në Kaliforni dhe kompania Bie regjistruar në Shqipëri, S2 Albania, fituan një kontratë koncesionare 15 vjeçare për skanimin e kontenierve nga qeveria ish kryeministrit Sali Berisha në vitin 2011. Kontrata u miratua në parlament 2 vjet më vonë dhe hyri në fuqi në prag të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2013. Por koncesioni me vlerë 250 milion dollar është vënë nën hetim në SBA. Kompania amerikane që kishte më shumë se gjysmën e aksioneve të koncesionit është akuzuar se ka paguar rishfet për të siguruar kontratën. Carson Block, themelues i Muddy Waters Research, pati deklaruar në një intervistë për Bloomberg se kompania OSI Systems, që ka 51% të aksioneve, ka paguar një rishfet i cili arrinte pothuajse gjysmën e vlerës së kontratës, që mbrin në mbi 100 milion euro. Agjencia e Pavarur Federale Amerikane, SEC, e cila mbron investitorët amerikan nga mashtrimet që mund të bëhen në tregun e aksioneve në bursë, ka nisur hetimin pasi dyshonte për mashtrim në bursë për vlerën e investimit në Shqipëri. Është provuar se disa muaj pas lidhjes së kontratës në një projekt që konsiderohej 250 milion dollar, kompania shiti 49% të aksioneve për vetëm 4.5 dollar. Këtë aferë socialistët të ardhur në pushtet në 2013-ën, edhe pse e akuzuan, nuk arritën ta zgjidhin, por vetëm e rinegociuan, ndërsa ndaj realizuesit të saj, ish-ministri të financave Ridvan Bode, nuk është marrë asnjë mas, teksa SPAK duhet ta marrë nën hetim.